Profesor, i përmenë më herët NASA, shpesh herë është për full që një ishkencëtar i NASA-s, kur e ka pa molin e të murin nga një satelit, ka hasë në disa objekte misterioze aty. Po. Mendon, beson në këtë teori? Po, unë besoj shumë në të teori, pa që... Dhe disa astrolog mendojnë që molin e të murit është vizitu edhe nga planetet tjera. Nga UFO-t, për shembull, kështu. Me të drejtën, unë jam deri ke nivelet e shkencës, aty që... që vërdeton shkenca. Pasaj me thelësira dhe me këto nuk i kam shumë... Po, mendoj që mund të eksistojë diçka misterioze mbrenda përmendjes ndonjë objekt? Po, patjetër që ka misterioze, vetë përmori është mal misterios, mal i zgjedhur në kuptimin shkencor, mal që përmbushë shumë kërkesa të njerëzimit. Përmbush shumë kërkesa mali të morit. Jo më kotë Oresti i Agamemnonit erdhi dhe aty ka fshatë Oresti. Jo më kotë Pali, në bas Krishtit, ka ardhur në malet e Tomorit. Jo më kotë gjithë krajina Tomorit ishe qendra e muzakave. Ishe qendra e muzakave, ja ku është muzakave. Ishe qendra e muzakave, gjithë krajina e Tomorit. Jo më kotë krajina e Tomorit zjovi një pe që është ma afër natyrës, që ishe bektashizmi. Jo më kotë ka një karakter disit veçanë, pjesa e skrapari i skrapalive, ku unë jam pjesë, ka një farë burije. Jo më kotë këngëtari i mathë Demir Zyko, edhe thot që dëshmintar i jetësi o tomore marlilar, dëshmintar i gjithësis. Edhe pasaj thot, tregon të lutem pak historinë e Shqipërisë. Pra, shikon, ai ti këngëtari thjesht e marë fjallën nga magjia popull, nga folku popull, dhe ai e kupton me intuitën që me atë këngë që ai këndon dhe 7+1, mi po 7+1 është leksion në Amerikë, që free game këndoni me 7 nota plus 1 notë. Dhe i vetë një popull që imiton free game është njerë një skrapar që quhet Demir Zyko. Dhe ky Demir Zyko, me intuitën tjetër, me një shisë të gjashtë ashtu, o nga aji që ka bërë këtë refrenin e këngës, o vetë aji që ka shpikur të këngë, thot o të morë o malilat, o hylli gjithësis, të lutëm të regon pak historinë e Shqipërisë. Pra, ky popull që e ka përjetësuar dhe me këngë, aji me intuit, dakor, mi po intuita, thot e shtani, është me madhe se një laborator. Atër, pikri shto mund të bëjnë atë që quhet mistike, misticizm, po edhe si edhe me fakte dhe artefakte, nësa me mistike, me të panjohurat që ka shumë njerëz që dinë disbërtejnë, nuk jam një kse fushë, unë jam ke grumullimi i fakteve artefakte shkencore. Sigurisht. Për këtë jam mundi.